Por pak e shti qu burrat, që e ka gjithë pejonën tonë, mos na u ka smu. Valla, Po, unë Pejone. hiç nuk muj me falë. Ndoshta një herë, edhe s'po di, jam qasi tipi, mundona mos me e lëndu dikant, Alo? me gjez. Oh, Oh, Pejonja. Moj Kuj, A pejone! u shu mirë, si po kaloni? Por pak e shti qu burrat, që e ka gjithë pejonën tonë, mos na u ka smu. Ja, Pejonja ka qenë pushim. Aha. Në Shqipëri, e s'kom Baja pas në deti. qysh. Me A në Shqipni. Ndeti. Po, në Shqipëri në deti, në Vlorë. Në Vlorë, moj në pejone. Vlorë. A s'të munoj rruga? Djemë të mësun, dhe edhe në mërë. Shumë Kështu mirë. e kena, e kanë djemë një banesë, shkojmë që shtu renda, renda, unë e mora motrat, Që që banes? edhe shkoa, u mledhen Që që plaka, banesë në buje Vlorë? sapi që aty. A e keni Edhe të lirë sa është koha banesën? pak, është e mirë, me një dhomë, që është talon, Ama. Shumë mirë, a është, a është e lirë ka Se fundi cili shkojnë. gushtit. Sa për temën, valla Po, unë Pejone. hiç nuk muj me falë. Ndoshta një herë, edhe s'po di, jam qasi tipi, mundona mos me e lëndu dikant. Pra, valla të na mjet hatri, shumë. Po. Unë e akuzaj vetin, jam shumë hatër madhe. A, për një me... Ati kur mundona me për shembull nuk ja bëj dikuj diçka, nuk Po. kam qef. Hajde ndoshta një herë atë mi duhet, s'ki që me bo se. Ndoshta e na rrit me to edhe vendi e lype krejt.